mund të shkojmë që të lufta eftote, pas taj gjitha ato që ka ndodhë se në atë pjesë kemi qenë, okay. që ka deshët të, të, të uash? Në gjitha të nëse sësën të nata i kushtot zonjës Albright, mendoj, dhe, dhe do doja që nështë ta, ta diskutojmë pak ma shumë dhe për rolin e saj. Gjitha pra... këto se zotri me se gjithë bashkë pashtë të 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 në mënyrën ma briljante për neve sa ishte sekretarë e shtetit, në një farë mënyrë edhe ja um, jep të pozita që e kishte por pse mendoj që ne kemi një respekt të veçant dhe një, duhet ta kemi një vlerësim të veçant për zonjen Albright, është për angazhimin e saj pasi e përfundoj dhe tyren. Sepsa jo ka mundur pas përfundimit e dhe tyres t'i këthejet mësim të meret edhe me qështje tjera, ka pas krizat mdha në përbod gjdoher dhe ka tani, bilen kohën e luftës në Kosovë, pa ka shumë gjashëm nëse jo me, me fështirë ka qenë gjendja në Ruanda, por Amerika, zonja Albright, e zgjodhen, um, si me thuan, si prioriteti dhanë Kosovës para jo. Dhe pas përfundimit të saj, nuk e ndalje rolin e vetë. Zotëris Pahiu përmendi disa ishte e... Ishte krenari. Uh, uh, ishte jo vetëm krenari, por ajo dante që Kosovën ta shihte përfundimisht një sukses story. Pra ndaj u angazhua edhe në ato që dikuj mund t'i duke në projekte të vogla, që është vogla, në krasim të azëm me intervenimin e natës, si qishin, si që përmendi zonja, uh, uh, si që përmendi të uta, kriimin e grupit të grave deputete. Pra, prej një vendimit madh që ajo e nëziti e shtyu për bombardim, dikush mund të thotë pësiu tash u morë me një vendim që dikuj mund t'i duke t'i vogël, por jo, sëpse qëlimi saj me ndoj ka qenë tejet fisnik përveç diplomatik edhe politik që vërtet të ndryshonte për të mirë jetën e njerëzve në Kosovë. Dhe ndryshimet, si që në thoshtë edhe neve, atëherë kërë takuam për herë të parë, uh, bëhen edhe me veprimet të vogla. Gjdo hapi vogël, do të ndikoj që të arrihet një sukses i madhë. Dhe prandaj ndaj me ndoj se sot ka atë shumë njerëz që edhe kanë takuar personalisht. Unë nuk me ndoj se në ndonjë shtetë tjetër, sidomos me numër të ma, ka që qytetarve sa jemi një të ketë ka që shumë njerës që personalisht e kanë takuar atë. Pra për kushtimin saj për Kosovën dhe jo ja, adha mundësin edhe shumë njerësve që edhe të njëhen edhe nga ofërme të. Pra ndaj me ndoj se uh, nuk është rasti edhe pse shumë vajza mbajnë emrin e saj sot në Kosovë dhe shumë njerëz jo vetëm tani në këto dit, por do të kujtojnë shumë gjatë dhe do t'indien rezultatet e punës dhe angazhimit e saj për të miren e Kosovës dhe të qytetarve. Në nësa që ja po.